Sikur se morët pjesë në këtë seancë dhe ku bë edhe prezentimi i aplikimeve të tre kompanive, Keshit, OST-s edhe Qes Shpërndarjes, për çmimet e energjisë elektrike për vitin 2011, çmimi përfundimtar i propozuar nga Qes për konsumatorët tarifor familjar dhe jo familjar, mesatarisht është rreth 12%. Vendimi do të merret nga enti regulator në brenda datës 7 dhjetor. Kjo është në përputhje me procedurat dhe me legjislacionin në fuqi. Ne natyrisht jemi duke e parë me shumë vëmendje se cilin aplikim dhe do të marrim një vendim objektiv i cili do të krijojë balancën e nevojshme, qoftë për sa i përket mbrojtjes së interesave të konsumatorëve, por nga ana tjetër edhe mbrojtjes së interesave të kompanive. Ne po e shqyrtojmë këtë problem dhe do të marrim vendimin më të përshtatshëm, më optimalin për situatën konkrete që është në Shqipëri.